është Redmi Note 10 Pro. Praktikisht një bish që kushton shumë pak se iPhone-i, cilin tenton ta nuk mund të ta imitoj, sepse tashmë Redmi është një linjë mjaft e konsoliduar në botë, ka një rritje të jashtëzakonshme vitet e fundit. 6 vitet e fundit paktën. Në Amerikë fitoi gjyqin për të vazhduar shpërndarjen e Redmi's në përgjithësi. Pra është një telefon që ju këshilloj të gjithëve. Kalofshi mirë.